Mirëmëngjes për gjithë nderuar shikues, ju njoh me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme për këtë të diel. Nisim me gazetën shqiptare, e cila hapet me kryeartikullin. Basha 27 politikanët e Partisë Socialiste të lidhur me krimin. Lista e opozitës, kreu i Partisë Demokratike të implikuar deputetët dhe kryebashkiakët. Partia Demokratike e rikthen protestat, nuk do të lejojmë kapjen e Shkodrës nga krimi. Presidenca nuk ka datë të re, zgjedhjet në 13 tetor do të bëhen në të gjithë Shqipërinë. Është titulli kryesor i gazetës shqiptare. Në foto kryesor, kryetari i opozitës Lulzim Basha, ndërsa nga ana tjetër Valdrin Pjetri, protesta e mbështetësve të Partisë Demokratike në Shkodër. Të përndjekurit 400 trashëgimtarët që marrin paratë e dëmshpërblimit, lista emërore në të gjithë vendin. Ministria e Financave, përfituesit e këstit të tretë, dokumentat tek Drejtoria e Pagesave. Vjojmë në titujt Rama jos pastrime, nga administrata u larguan vetë të pagdhëndurit politik. Për cilët Fatos Baxhaku, kujtimet e miqve në lot, neve nuk na ikën dot. Çmenduria në rrugë kërcënoi turistët spanjoll pranga pronarit të lokalit në Himar. Janë edhe fotot përkatëse. Shëmbja e skelës, ngjarje ndodhur në Tiranë, që vrau 2 punëtor, arrestohen 2 drejtuesit teknik. Festa e Bira Korça, Elvana Gjata ndez qytetin, emrat të njohur të muzikës dhe të ftuar të tjerë special në natën e 4. Turistë të vendaset huaj, atmosferë e jashtëzakonshme, shije mrekulli. Në suplementin Milosau, që shoqëron çdo të diel gazetën shqiptare, do të lexoni vendodhja e Aulonës ose historia e Vlorës së vjetër. Për të vijuar me opinionin e ditës nga Klodian Muço, mos vallë po vrasim turizmin, edhe një tjetër opinion, këtë herë nga Liso Bukuroca, kriminalët me pozita të larta. Këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare, ne do të vijojmë tani me gazetën Panorama. Drafti i qeverisë ish ushtarakët shtesa për të gjitha kategoritë. Drafti i qeverisë për ish ushtarakët, si do të llogarisë Instituti i Sigurimeve Shoqërore, shtesën për të gjitha kategoritë, si përfitohen nga vendimi. Është artikull që e gjeni në faqen 10 të gazetës Panorama. Elia Zaharia tregon për filmin e fundit si ishte Gjergj Gjuvani në shesh xhirim. Flasin edhe aktor të tjerë të liçeni im, Malaj se besoj dot, në faqen 18 dhe 19 të gazetës Panorama. Vjojmë me një tjetër artikull kryesor. Jusuf Kalo rëfen miqësinë e Mehmet Sheut me mjekun francez, mesazhet që i dërgon të Perëndimit. Mjeku personal i Enver Hoxhës tregon për armiqësinë e ish kryeministrit me Ramiz Alin edhe ministrin dhe misterin e një libri në faqen 20 dhe 21 të gazetës Panorama. Kulmon festa e birës, Endri dhe Stefi prifti të lidhur shpirtërisht me birën Korça. Është sot nata e fundit në Korçë për festën e birës. Vath në vesh është rubrika nga Edmond Tupja, memorialit Çfarë skandali. Një tjetër opinion nga Frano Kulli, Josefina është aty, në faqen 11 të gazetës Panorama. Del video dhuna ndaj turistëve, policia bllokon lokalin dhe nis verifikimin e dokumentave, gjeni në faqen 7. Bashkia e Shkodrës me nënkryetar, Partia Demokratike është provokim në faqen 2. Në suplementin e gazetës Panorama do të lexoni çrregullimet e frymarrjes në gjumë si ndikojnë të sëmundjet kardiovaskulare, nga faqja 13 deri në faqen 16 të gazetës Panorama, me cilën sapo përfunduam për të vijuar më tej me të përditshme në koha jon. Turizëm apo dajak shqiptar? Skandali me turistët spanjoll në Himar, ngjarja që tregon turpin e kulturës së shërbimit në jo pak bare dhe restorante nëpër Shqipëri. Skena si ajo e videos që u publikua dje, ku pronari i restorantit terrorizon turistët si në filmat horror, nuk ka reklam në mediat huaj dhe as lobim qeveritar, mediatik dhe artistik që i shbën çdo turisti huaj që do të shohë atë pamje ku një jashtëquajtur pronar biznesi sillet me klientët në mënyrë të çmendur
Do të mendohet mirë para se të shkel në Shqipëri. Askush nuk do të donte të vinte në një vend ku i rrezikohet jeta vetëm sepse nuk i pëlqeu shërbimi apo ushqimi, ndaj ndëshkimi duhet shembullor ndaj rastit në fjalë në faqen 2 të gazetës Koha Jon është artikulli kryesor. Presidenti Meta nderim familjeve mirditore që u masakruan nga regjimi komunist. Partia Demokratike paralajmëron kryeministrin Rama larg duart nga Shkodra. Pjoj me nën tituj, Basha publikon emrat 27 politikanët e Partisë Socialiste me rekorde kriminele. Petrit Vasili shtet i pamëshirshëm asnjë fjalë për 2 punëtorët që vdiqën. Opinion nga Barspahia të bëhemi bashkë për Shkodrën. Tiranë, vdekja e punëtorëve në pranga drejtuesit teknik të 2 firmave të skelave. Mesazhi, presidenti uron ish-presidentin Mejdani për 75 vjetorin e lindjes. Investimet qendra shëndetësore në Voskopoj, Manastir Liu, standard i ri shërbimi. Ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Do të shohim tani të përditshmen tema. Për zgjedhjet në Shkodër vendos KQZ jo presidenti, është artikulli kryesor në një kodit zgjedhor që nxjerr jashtë loje Metën, Basha kërcënon në faqen 4 dhe 5 të gazetës tema. Kokëdhima sulmoi turistët spanjoll, i bllokohet biznesi. Histori të trishta shqiptare të dehurit të vrasin për hiç gjë në faqen 6 dhe 7. Antena brenda familjes, Hollywoodi letër jarit na tregon më shumë për kokëdhimën. Nga Mirobaze do të lexoni psikopatët që përdhunojnë turizmin shqiptar në faqen 8. Nga Andrea Dangli, rrugtimi vazhdon si e njoha unë Fatos Baxhakun. Nga Spartak Ngjela, me goditjen penale të Ilir Metës, Shqipëria garanton hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian në tetor. Dojgjën mandatet, ish deputetët e Partisë Demokratike të LSI-së vijojnë të marrin pagat e majme, qytetarët paguajnë tani 170 deputet, 30 më shumë. Faqja e njohur italiane, rilindja e Sazanit nga një bazë ushtarake e paritshme sot në një ishull turistik, një parajse vogël. Biznesi i milionave të Bukurisë sa shpenzojnë shqiptarët për hundën dhe botoksin, kërkesat gjithnjë në rritje si janë çmimet. Këto ishin titujt e gazetës tema. Vjojmë tani me një tjetër të përditshme, do të shohim titujt kryesor të gazetës sot. Në shtator ndizet betejë për Metën, Gjela dhe Koçi, shkarkimi dhe hetimi i tij do të hapi negociatat me Bashkimin Evropian, është armiku kryesor i reformës në drejtësi. Fatos Klosi jap se opozita do të dështojë nëse ju rikthehet protestave në shtator. Njerëzit janë lodhur nga kërcënimet me revolta. Vjojmë me një tjetër artikull kryesor të gazetës sot. Idajt Beqiri, Meta ka diskredituar institucione presidencës, ta harroj se i shpëton spakut, do ta fundos pasuria e pa justifikuar. Deputetet e Partisë Socialiste këmbgulin tek shkarkimi Ilir Metës, Kreshnik Spahiu rrëzon pretendimet, paralajmëron tërheqjen e Edi Ramës. Vdekja e Mehmet Çeut, jasi u përhapën zërat se ishte agenti i SBA-s dhe kishte si mision të eliminonte Enver Hoxhën, zbardhen të tjera detaje. Vjojmë me të tjerë në tituj. Dekriminalizimi, kauza e re e protestave të opozitës në shtator, Basha akuzon 27 emra për lidhje me krimin. Ndizen debatet për dekriminalizimin, Partia Demokratike paralajmëron betejë të fortë për Shkodrën, Piri Ndreu përplaset me Ivi Kason. Zbulohet dokumenti, jap se SGA po tenton të sekuestroj pronat e shqiptarëve, synon të mbledh 18 milion euro nga kredit e Veneto Banka. Zef Gjoni, njerëzit në parlament nuk kanë lidhje me sportin, ligji s'është diskutuar me specialistët edhe do të rezultoj dështim. Koment dhe analiz nga Besi Bekteshi djemt realisht të mirë që kjo shoqëri nuk i do. Gariza Hoxha, ç'lidhje ka patriotizmi me pushimet në Bregdet? Nga Bardhyl Beko do të lexoni, Basha kryeministri në pritje që po merr pushtetin me kontrata pjesore.
Precedenti i Maqedonisë, ja si do të ndalohen aferat në radhët e SPAK, dy njësi speciale për të mbajtur në monitorim gjyqtarët dhe prokurorët. Zbardhen statistikat, 70 dosje korupcioni do të transferohen nga krimet e rënda tek SPAK, Lalla dhe Tahiri, më të rrezikuarit. Ishin titujt kryesor të gazetës sot. Tani do të shohim panorama sport të nderuar shikues, gazeta sportive. Partizani Kuksi, Lerda, Superkupën e fitojmë ne. Duro në kundër sulm, ja dalim edhe me ndryshime, presim Abazajn. Trajneri do trofeun e parsiku, që jemi stërvitur edhe për penalti, në faqen 2 dhe 3 të gazetës Panorama Sport. Plaste Bayerni Kimish për plaset me Kovacin. Tjetër artikull kryesor, Tirana shtrydhet me Bylisin, me mas mund të vuajmë kaq shumë. Mercato nësa ikën nga demat, Kuksit i vjen qendër mbrojtësi. Vlonjatët të zhduken dy bleri ankth tek flamurtari. Në Durrës, Laçi do pjetë Teutës, Shkëmbi nuk e bën dram në faqen 9. Angli sher paqe dhe VAR, Tottenhami frenon Manchester City. Spanjë, Reali shkëlqen që në start Suarez një muaj larg fushave. Napoli se lëshon Icardin, Moggi divorcoje Fandën. Dybala fenomenal, gol dhe polemik në Trieste. Miqësorja Barit, Milani në hall para kampionatit. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Panorama Sport. Ne do të shohim edhe një herë titujt e gazetës shqiptare të nderuar shikues përpara se të mbyllim shtypin e ditës për sot. Artikulli kryesor i gazetës shqiptare, Basha, 27 politikanët e Partisë Socialiste të lidhur me krimin, lista e opozitës, kreu i Partisë Demokratike të implikuar deputet dhe kryebashkiak. Partia Demokratike rikthen protestat, nuk do të lejojmë kapjen e Shkodrës nga krimi. Presidenca nuk ka datë të re, zgjedhjet në 13 tetor do të bëhen në të gjithë Shqipërinë. Në foto kryetari i opozitës Lulzim Basha, nga ana Djat Valdrin Pietri, si edhe protestat e mbështetësve të Partisë Demokratike në Shkodër. Të përndjekurit 400 trashëgimtarët që marrin paratë e dëmshpërblimit, lista emërore në të gjithë vendin, Ministria e Financave për fituesit e këstit të tretë, dokumentat tek drejtoria e pagesave. Festa e Biroskorça, Elvana Gjata ndes qytetin, turist vendase të huaj, atmosfere e jashtëzakonshme, shije mrekulli. Emrat njohur të muzikës dhe të ftuar të tjerë special në natën e 4. Vjojmë me nën tituj, Rama jos pastrime nga administrata u larguan vetë të pakdhëndurit politik. Për cilët Fatos Baxhaku, kujtimet e miqve në lot, neve nuk na ikën dot. Kërcënoi turistët spanjoll pra nga pronarit të lokalit në Imar dhe fotot për kace. Ngjarja në Tiranë, shëmbja e skelës që vrau 2 punëtor, arrestohen 2 drejtuesit teknik. Në gazetën Milosao, suplement që shoqëron çdo të diel gazetën shqiptare, do të lexoni vendodhja e Ulonës ose historia e Vlorës së vjetër. Opinionet e ditës, fillimisht nga Klodian Muço, mos vallë po vrasim turizmin, dhe nga Lis Bukuroca, kriminalët me pozita të larta. Ishte rubrika e Shtypit të ditës për sot, nderuar shikues, do të na jemi këtu bashkë, publicitet, do të takohemi në edicionin e lajmeve në orën 8:30.